Kuadrin e reformës gjedhore është depozituar një nismë e rëndësishme e zonjave deputete, e cila synon rritjen e pranisë grave në parlamentin e arshëm. Kjo nismë është në vijim të nëshimit të kodit zgjedhor që ne si Aleancë Grave e mbështetën fort dhe e kaluam në prillin e vitit kaluar, dhe si pasoj në këshillat bashkiake të reja të vendit që dolën pas zgjedhjeve të 21 qershorit vitit kaluar, pjesëmarrja grave kërceu nga 12% në 35%. Mendoj se kjo çështje, kjo barazi gjinore e cila u arrit në listat e përfaqësimit për këshillat bashkiake, ka qenë një ndër aktet pozitive për cilat ky parlament duhet të ndjehet mirë, edhe ne secili duhet të ndjehemi mirë dhe besoj se ky parlament do të mbahet mend. Ishte ky akt i cili ndikoi edhe tortorazi në zgjedhjen e 9 krye bashkiakeve gra ndër 61 që kemi sot. Ka pasur dhe ka mjaft zëra kritik për mënyrën se si u përzgjodhen kandidatet gra në listat partijake të përfaqësimit në listat vendore të vitit kaluar. Është e vërtetë se në disa raste u vun gra edhe pa përvojë politike, pati raste kur në vend të burrit u vu gruaja e tij, motra, vajza, se kjo nuk vjen nga problemi i grave që duan të marrin pjesë në politikë, por janë partitë tona politike që funksionojnë me rregullat e tilla përmes klientelizmit dhe lojës pa rregulla demokratike. Por sot, gjithsesi një vit më pas, edhe pse nuk ka një analizë serioze, unë dua të komunikoj perceptimin pozitiv, të paktën në zonat ku kemi patur kontakte, në Këshillin Bashkiak të Tiranës, në Këshillin Bashkiak të Shkodrës, perceptimi është pozitiv për ndryshimet dhe pasojat që solli barazia gjinore në këshillat bashkiake.